prej kohësh ne të dy s'puthemi më. Përkdhelje s'ka, as grindje, as përqafim. Dashuri nuk bëjmë e si me më dashnorë. E flokëve të tu, su vjen ma erë duhanit tim. Por e zeza nuk në duket ma që erët, dhe se fundi dhe akord kemi rënë, se në pemë në pagjethe, vjesha është e tepërt, dhe ndari do të thotë të takohesh rallë. Por ka një qast kur jemi bashkë, kur duart e mbija, mbi të tua dorëzohen, lodrojnë, fërkojnë, kërkojnë, rënjë të atje thellë zënë nga trojnë, kërleshen, përleshen, duan të shpërthej njashtë, duke kujtuar duan të harojnë. Teksa sytë meken dhe duart rëfenë, në heshtje filloj të besoj për sëri, lullzimin e gjethëve mbi lëkur, vesën që lindë përrejnë, artin e madhërishëm të prekjesë.